Shpia jote, qaj, pe dini, jo qysh po du me thonë. He mëre zët mëre Allah, ma ke plotësu ondrin që e kom pos ondër, ondër e kom posun e gjithë me jetu te shpia babës të. He mëre zët mëre Allah, me në ishin e të vllaznia me që unë jam budallic. I merrsha me të mirë, pse i merrsha me të mirë? Shkojsha, rrisha, bejsha kishe pidu, pse? Unë jam morë pasunin. Që kjo është pjeshkë, kjo është pjeshkë, kjo kur të vjen koha pjeshkës, kjo ka me bo pjeshka. Kjo është shumë e mirë, kjo lule ati ka të pembe, si unë që jam bëj pembe. Oh, më zat, kështu farë natyre, farë gjelbërimi, që që atje pas kanë prej një peme, pas kanë rrëzu vëllo, gjëna. Kjo është shtëpia jem, t'ju prezantoj me shtëpinë time. Kjo, tash, unë jetoj këtu, Halili jeton atje. Tash nëse Halili don me jetu këtu, Halili vjen këtu. Po nëse Halili s'don me jetu këtu, Halili shkon në rësë. Ja jap një gum, edhe e hypi në gum, edhe e shty i tham shkë, qashtu. E tani i tham gumën mos ma kthe. Ose ma kthe se nështë të çoj edhe ty. Që ku e ke bo? Me kanë Që ku e ke bo? A si të vjen të të me bo që të djoli jema? A, të marrë se shpia dojve për manin. Po shpia dojve, së shpia dojve, më zgavë me thonë edhe njëherë shpia dojve, se së shpia dojve, kërkush nuk të vetë shka je kon, ose qysh je kon, kejt dhe të vesin qysh je, kërkush nuk të vetë ku e ki pos shpin, po kejt vesin ku e ki shpin. Që kjo shpi, Kjo është shpia jem, këto mu boba jem, gjysh jem, stër gjysh jem, katra gjysh jem, më kalon mu. Unë e di Kur që... kanë dekë ren, ata kanë thonë që ata e kanë ditë që unë e kam e lind, Po edhe e shke- kanë ditë që kanë më malon emrin Zoy. Zoy, Edhe kanë po thonë, shkeli, kur t'lind Zoy. Zoya, kanë thonë, kur t'lind Zoya, kanë thonë, kur t'lind Zoya, mi alon që shpia manet. Go. Amanet, po t'alon që shpi Zojës, me alon me tushin, me jetu në Halilin, mos mu martu. A, të ka Unë u martova, rru valla. drejt që e martu. Ej, që kjo shpi... Mos u martoni të reja! Mos u martoni të reja! Ku na pi Ka thush? mësëni! Ku na pi thonë, bre? Studioni! Ku na pi- Arritni diçka një jetë! Oj, ti, Arusho! Pastaj martohuni! Ku na pi thonë? Burr, keni mu një burr, apo një? Mu po thusha, Jo, ani ku na pi thonë? s'di. Ej, unë e di që kjo shpi është e dojve. O, tush! Unë e di... Shpia s'është e dojve, dojt ku e kanë shpin? E kanë atje. Po dhe të edhe një atje e kanë. Po, ani, ajo është shpia dojve, kjo E s'është tash, shpia dojve. e tash... Këtu që veç do? koma jem shkel. Që dojnë ata me orë me pinë gjëgëm qaj, le të vinë. Që s'dojnë edhe ata si Halili që ashtu. E tash na që tu kena me jetua? Tash unë e ti që tu kena me jetu. E baba? Boba është tu nejt atje. Bobën tash kena me thirr që dëm tash Halili me orë me jetu këtë mernu, le të vjen, nuk e kam problem hiq. Që s'dën Halili në rrët në rësë. Po, a? Po. E ku a Në që... rrët të A shkojnë ana? ku? Që ti në rrotë me Ti babën. shka me bobën ku të... Një metër se s'kom vetë, nona më fal. Apo ki qef me rrnu me bobën, apo ki qef me rrnu me nonën? Me nanën. Mirë. Qyre, se këto Me nanën nona, që preme. këto ka begatit zotit, këto ka pereqet zotit, këto kur të rritet bori, këto ki me kasit borin. Una? Po. Këto Ja bon- bënon, pse me kasit bojnë, doli që hojsh ti? A? Doli që hojsh. Këto bon fuqmullat! Qyre fuqmullat? Buqmullat, qysh i Aj, thënë? non, së një mri. Po ti më rri nona, atje është pjeshka, aty diku poshtë janë, o qyre lopa, pasha Ha, zotit, shoqet qyre lopa, shoqet veç tua. kqyre po lopa, Shoqet e tua, non, pas qyre kënor. lopa, a pishe lop, Po shka po më vynë mu lopë taj po non. qysh t'vyn, ti prej lopës fiton bereqet, i fiton të gjitha ushqimet qumë mështure, e fiton kusin, e fiton gjizin, e fiton gjizi të dën, e gjizi të dën, e fiton kusin, e fiton gjizi të dën, e, ato është bre, e fiton kusin, që ato që pase se tani Jo, po thin, vjen, hajde, vazhdo. Djothin, shka fiton tani, Aj non. S'po më pëlqen që kjo shtëpi, be. se s'po të pëlqen. Po ata baba ti shka ma mirë shkon. Nga e nonën se s'ban me zgjidh shumë. A din se dikush atë që të shtëpi se ka. O. Aj non këto. A din se dikush lyp Aj non. me pas në Këto shtëpi malon shta. tu në natën dy arusha. S'ko gojle se ti je me nonën. O. Ti këto, a din se këto i ki këta në të mirat e Zotit që i ka lonë në Zoti. Ti do të m'ju falenderu Zotit me thonë, Zot faleminderit, o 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 Zot faleminderit, Zot faleminderit, o Zot faleminderit. Ball tash. Okej. Kështu, veç kështu far pasunie. Ej, kush e koton këtë pasuni? A din se ke që të toka, ka për ta sheh syni, këtë janë tokat e minja. A di kush i ka që Ka pasuni? jam baba jem. A ne mos koj. A di kush i ka që pasuni? A di kush i ka që pasuni? Kush? Zotnia. O të se të baj tëp, që të baj tëp, për për edhe qëtoj. Zi, qëtoj që t'jetë gjuj. Të lupa. Më shine e guen! Qëtësh, që të janë, e, nuk e di që kjo është ka unë valloj. Që kjo është orë, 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 me rë, jo Orë. me rë, Orë. orë, Ar. jo orë, E jo orë, jo orë, jo orë, E qysh. jo, E qysh. jo orë, jo orë, jo orë, E qysh. o, O. B, C, Q, D, V, R, R. O, R, R. E, E, R. Fush, Livan. Ola, livo, livode, orë, Or. Po, Po. kam më qunë unë në shkollë. Ja, po Që çfarë? shkolla në kue? Preta që. Që ti, Që gjë. shkolla ku? E bordha që ja. Qa jo që t'ja u shkolla? Po e. A din nona qa ka hek dimër e virë të shku që atje. Një ke lupa, një ke gjoja, një ke pula, një kishin qentë. Po valloj, shkojshim kom që knina. Qështu, ose ani rrutu, po ani, ka njëherë përjtojshim vish nëse kisha qef me po. A din simpatin tem, shkojsha ani. O, a din baba për E çfarë? kush zësha me shku ani, Baba, a din? Që përlojsha nëse me simpati, i bljusha këni ma shkurt, veç mos me po. Ka njëra bajsha për i noti shkojsha kur s'falshëm, veç shkojsha edhe veç heqa qështu. E kush Nuk e o? këshysha he. Kush o ai? A, o klepori. Po nuk e di se më duket ai ka dek. O, Po, në mirë. ka dek se si ju më martuni me Halilin ka pështu, ka pështu, e, Ka psu. ka pështu, Ka psu. ka psu, Psu. ka psu infrakt, In shka? infrakt, infarkt. Shka vetëm. Në zemër s'di qa thëshin diçka. Ah, ah! Nuk e di, zemër, zemër, s'di qa thëshin. Jo s'di veç Po, më kam. pi mërzis, shma A shkurt e ki- shqip ma trup, kështu A miro, kena, shkurt e shqip. a kena telefon që tu ka zonë që mu? Telefon nuk kena tash bobën do të me morë me të mirë, veç edhe qa telefon mi a morë. Mm. Tani, Ej, po unë thashë a kena telefon me thirr bobën më qëtu. tani, si ta morëm telefonin edhe bobën, e quajna në rësë që ka qef boba me nejt me neve, le të renë që s'ka qef telefonin, ja morëm edhe, le të shkën, le ta thënë, qofën, le ta thënë. Jo, se Jo, na, s'është na, shumë interesu na vin për baba, to. na vin baba. Qëre tosh, ti kallëzoj pak unë e livodhet e orat. O, livadhi e vetë. Që aty u konë ohri lotëve. Që ty ku i fitia? Po. O, on ku hisha, nona ku hike, a? Po, a ki hime? Tash unë kam me ta maru ty, edhe Aha. ti me hiq aty. Do me thonë, pisudit po dohëm. Me kanë? Me ty! Ja, doje me mu. Ja po! Doje me mu, doje ja me babën valloj e shka. po! Ti për rriq aty, ne për rriq aty. Ani mirë, super, super. Halili, Ti që Halili ty, rrin te ti ti që ty, shtëpiave. ti që ty, ha? Super. Ti që aty, unë që aty, unë jam baba, Po- unë e fuli, presë dhe tutje dhe Ej, qkon e ti ho. thua ti rrish aty, Unë unë po rrish du me aty. tho fuli, se Ej, kesh, nga, tash a në thirre babën, ma mirë, se s'muj me nejt pa babën. Tash e thiri bobën, qëre nona për të kallëzën tash, që kënina kena me shku me mjell arpagjek. Po. Po, A, nëse kena me shkojnë, mjell po, arpagjek, po. kena me mjell kip, Po. kena me mjell putligjona, Po. kena me mjell kustrovesa, Po. kena me mjell domate, kena me mjell kumpira, kena me mjell patate. Non, që do Kena me patate, mjell që karota, do patate kena me edhe kompira njësoj. Qangaripa! Po! Tani pem mulla, dorza, Kajt stu. janë, kajt janë. E, që këm do këtë është, jo. Shka jo. Nuk e di, që to janë do mulla, e di, i kena pos edhe do blet. Po nuk e di ka kanë shku, blet e di që kena pos, po kanë shku ka. Ej, non. Tash nona, hajde e kollëm zjomin se ftoft. Hajde Mana? shkojna e kollëm qëto. A dina majna. Jo, jo, që të jashtë. E qysh jashtë zjamin e non. Ose tësh, Ha, e kam një ide ma të mirë. me hinë vësi, fol. Ose jo, a pe që atë ide veç pi bashkoj dy ideja. Hajde. Ti rren që atje, ama veç diçka ka më t'jop se s'ke ku flen atje. Lopt atje flejsh në përbogla. E ti bile po ta jap qito flej. Ja. A din, e, veç që të gjithët ja hek. Por, baba, jo. Mës ma pedente, Shka mos më ta? mës ma... Ha, Qëre boqa? Bobës tanë kur i ka ro, zhuga boba ët u kru me që si boqa. je, atë ma të mbajnë kon ata. Pa boq! Boq, kjo boq ajo, boq ne, ju boq ata. Po. E që është to? Po, po, po. Tosh, Po, hej, non, ko ka lau, ky është kafturri. Po. Ose ndryshe, AKA shporeti. Po. Po, që ky është kafturri. AK, ja, okej. Po. Qëtu kena me koll tash zjorë. Po çfarë në kollë se ka lauk? He. Qyre që kështë puçmulle? Që kë nuk e di shka o që kë vëlloj. Ha se ku A o lejthia, shka ho. po be lejthi mi diska Jam duke të që kë puçmull. Me lejthi Qyre mi diska. far pishe? Kur ke po ti kësi pishe? Na për shembull tash për vitin e ri, na s'kena nevojë me shku me ble pish, na stolisëm bredhin tonë. Oh. Qik nena, del te ata kujshit, ata kujshit i kanë do qoshia shumë të mira dhe vishnje. Kallzon ti Edhe mua, kur a kona s'janë këtu, ej, kallzon ti mua ngo, kona kur i s'janë femër këtu, ke na fori. shkojna ja vjedhëm, vjedhëm, Ani, ngo, a kona i femër këtu të mire. Po tash valloj, tush, nona nuk e di. Amo tash ti me dol në për livadhe, më nashta në jo me po. A dim besa ka ladru nona jote qikni si koli. Jeron, korrigjim, si peli, jo si koli. Valloj si koli, Si- kom si ladru peli, si të peli. poshtë për pjetë. Qyre tonë që tu ora, livadhe, fusha, male të gjëra me lule, që ju kam ndërmend ditë e natë. Pa, po, po, qashtu. Ke qëtu i kom livru, ladru, I kam livru. Për mi livru. Menja për budallës. me jetu e me rnu. O, ti le... Unë e qëto e kom pas studim, unë e qëto e kom mësu, unë Po. e që pi qësto ju më shqy. Kokër Ti duhet me shpirtologjia. mësu, ti duhet me mësu, djali jam, tash nona ty kom më qu në shkollë. Po. Edhe që atëherë kemi ja ditë vlerën shkollës. Po. Kime po po fryn. Kime po aty e ke pos në rojt, veç 2-3 hopa i ke pos dhe me shku në shkollë. Këtë që sa larg e ki. S'ke desht atëherë me mësu, tash këto ke me mësu. Edhe këtu ka qika të mira. Ja, po, qika në vend, shikoj. S'do ja kom zonë, sa veçaj. Ha, Që po, e të shikni, është që ajo rruga me qit te ata këshit. po, po, është, më zoga. Tash njëherë nuk e di a janë aty, po më frynë E. me shku, mi ja vjedh ato, po më frynë pak për ma, nuk po shkojnë asë. Kur ta marrë vesh në i detaj janë asë janë aty, shkojna. Non, do me thirrë babën gjithë qysh. Hajde hina mrena, edhe e thirrëm bobën, E, A ki telefona? edhe vjen boba, Ki telefona? edhe konsultohemi. A ki telefona? Po, Hajde. vazhdo të është përpara, edhe mundësisht mos le sheja dhe mos lësho bogla. Ofa, ku, ku, zot. Që të shikjo është ajo? Kush, bre? E, Pleshka. Unë e kishe kush, hajde. Edhe tush, a ta kallzoj vendin ku me bo kokën? Hajde. Ama dorën. Ha, ku? Tash unë për shembull ty që të kisha kop, kisha shti me kop me durë dhe me çu te veni. Çe ku është tuvaleti këtu? Hajde, marrë ti. Tuvaleti Ka, ku ka, pa pe- ti. ka pesh një dorë kështu. Ku po dhe gjuje? Kështu është një dorë mënyrë. Ti e ke bo, unë se kum bo. A, në shokolin. Ti e ke bo. Tash ti që tu e ban, Po? derë nuk ka, po ja qesim një derë. A din e thirrëm bobën hajt veç për çdo sene e Për interesa? shpëtojna pak tani. Për interesa? Po tani e lojna. Ani. Thujna, Bob, që ke qef me rrnu me mu? Këtu thuhet që thot boba non, A po po jute? boba non zoj. Që po po jute? Që tham ëne, Ah, do me thonë. A nëse do me shku me rrnu atje shka. Po zoj nuk të bëhet kërkush. Kërkush. Kuj vëlloj, o vëlloj, e marrë baldëskën. Kërkush. Ec mera. Ose e marrë zemrën, ka e marrë. Qil ma derën. A e një të qura që shpo ban? Po qilë, E në faj është në tru... Po ti s'ki faj se ti të boba yt jem mësu. Ti të boba yt jem mësu pares, vish ding kështu derën tu qel ke dera. Ha, okej, po qilë këtë qështu. Po e ki rezën, mo me kom, mo me kom se ta ho derin brëll. Komën, Derin brëll ta ho komën. komën dhe të guni e hosh, po ecë marrë, të shofot të thirrëm babën. Po pe thirrëm bobës edhe e, Ha. i thujna me orë. Oj, non. Po ju lo të shijoni pomin dhe lopët dhe gjotë. Faleminderit, miru pofshi. Ta s'kena me po në gjashtë shoferin, mo. Shele gurin. Qyre po zotë që qëfar reke kanë këta, këqyre. Qëfar reke që me një kome ka përcej. Që kam thej ke more lupa në telefon. Një pëndohemi, një pëndohemi, ja ke lëshu zonin muzikës budalla. Kju, o edhe venin bre kanë qërë ditën ti këqyre një herë. Si zuja është edhe veni. Kun rafsh nuk e gjonë. Ku në rafë se gjonë, të mund të mersh haz mëre burë. Hyt mu nis të poshtë, ta fut fës për pjetë zeki që njerës t'i qetë. Ku, ku. Ani boba thej ki, ja, veni mirë, Tokë pjellore, po qa po të vynë toka pjellore, o bob, po ish kon budallak. Ish kon budallak se qatë herë fill mas lufte, blej tokë në sheher. Kanë përparu gjinja, a unë rri në katon atje. Ku, nejse këta në me shehrin e kanë mangat. Shehrin e kanë mangat. Po po dihova sot do që e kanë shehrin ngat, apet se apet janë met, janë met me virzien të vjetër, që po thujnë. Ku, ja s'mu i heci vëlloj, do të mu nalë me pushu, ja s'kam qa baj. Po shihen dukën që tje shpijat e tyne. Shi, Sigur të daldis zoja se pinihet muzika. A fryhet fort që kur gjetet vetë s'prek në tokë. S'ko kush që mund e bo në zujen. Që posh, Allahun. Këta sigur të thirrin njoni tjetrin kështu pej s'larti se me telefon as merren vesh. Veç del njonin kudër, tjetrin kudër. Oh, Agimo! Ai t'ja kthen, ah, hajde pim çaj. Ku, ku. Jo që tash, veç kur të nis tash në i zonë. U, dastanu, kthej gjon. Ku, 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 ku. Po i tyve, s'ko faja zuja. Mm -mm. S'ko faja zuja. Hajtë se mu pas pas rritë në Paris, edhe me konë qështu që është lup, e kësha fajsu. Amo, që ku rritë, që e këshyre. Aha, këtu ajo ka marrë trauma pe kur konë djep. Mm. S'po di mi thirrë që ata tregimeve popullore, mi tho hajde gjireni se pas ka vena të mirë. E më Halil Zeza po të kruhet butha dhe ty po le se gjinja po ecin përpara, unë e shkoj ho mut këtu. Qyre kum hin kungji me imi thirrë ato tregime popullore. Hajt, lup, hajt. Shpia jam llug, unë e menoj për hallk. E, more Halil Zeza. Ka dalë more, ai kam posë që tu shpia. Posh Allahin, jam një gabema. Që e shpi që t'je bëm dukës si, si e bobë zujës. Kush kthehet tash dej atje? Si thash më ma qu lokacion, nëjse sës. Ty me nas di, mas mi, mas mi qel, ato. Po hesi që kënej drejt. E, që kënej ka kalu tushi. Kqyre, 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 kqyre. Aha, aha. Që po është zuhet të çfarë peme e mirë në këtë vend të vështirë. Që, që ta shit është tushit, ta garantoj une, me jetë. Që më fa shpije rruta, këtë në blokat kuq. Pe, kus ma dha zoti mi boj si shpije. Dy kat. Nesër, mas nesër mi pas martu atë farë muti fill kësha thonë, apo, apo, po e bo atë nalë. Ti thirri. Uaj, zoti shpis! Oh, qenë. Oh, hoja! Tush! Hec se ka ardhë ky, bobët. Që shi e tushi bobit? A e orë të doj tushi bobit ta, oh, muti jem. Ju, mëre s'ka orë të doj. Oh, zëve që shi e s'pas ka morë molli, heq kudër. Ju. Që shi ju e dy. A më ke lonë i sen përshtypje që me morë molli mu për ty. Ku ke ardhë? Ti hedha tushi bobit mi u morë. Ju kum ble kollomu e që kësi edin, asi të bardhë janë që kështë shfelëm. Ju kum ble kollomu e qa. Të me veti. A ja, po shkojnë atu që, a janë ata këtë të hipa, të, të, të pi një kafe të pshurë. E. Shka? A janë ata pisat këtë të hi mrena të pi kafe të pshurë, të teti pi shpi. Hajde. Halil. Hmm. Ka dalë bobë si ty, si në të marrë vesh diçka. Ka dalë se më ke pështjell. O doni mos ave, çfarë tradite keni më po që u i zoti shtëpisë, po hi mrena të pi kafe çaj. Hini mrena Halil. Po, jo. Pa ta dhon lejen, unë ti nuk hini mrena Halil. Ja, po, po. Që ku ke hyp? Po, unë po do. Në shkollë ke hyp. Zhdryp. Çka kjo i zë? Zhdryp poshtë. Çka ki more? Poshtë zhdryp. More të hise more. Poshtë zhdryp. More të hise more. Poshtë edhe të zhdryp. Ha, të djoli e. Më fal. Që të zhdryp të është ti? Se ti je pak më kështu. Po të prek bua than hithi. Ja. Po. Po ti më mrena të pi kafe. Shkoj ta marr topin. Po topi bre? Halil. One, këtu... S'po hina më mrena? Ole bre që të të rose bëthën! I liu, po i liu. Halil. Unë i thirri ata, ku janë ata? O, a po më len tash unë të ha një herë, të kallëzoj një herë. Ha, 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 ha. Po kisha. Jo, s'po kisha, veç ha, ha. Unë shkoj te poshtë. Kush? Topi. Po çfarë është tu dhe birë? Po pa hiri. Hajde dhe një top sa i ytja. Bobi, një tjetë. Bobi. Bobi? Bobi. Wow. Ta blen boba. Ta blen boba një top të ri. Oh, pa molli boba. Halil. Po jemi të këshim bobi. Valloj po rren, se deri që tash ta jep janë një rrot. Atë kanë këshir dojt. Po. A ke hungër buk? Dojt? Po. S'janë këtu. S'janë këtu apo çu do vini? Tash ma len mu t'ja jap lajmin. Po, janë, Halil. A të kujtohet kur Natë e parë. Shi kur binte në Prishtinë. Qa ashtu kënë Unë e ti si dy këngëtarë Thurnim vargje për dashurinë S'harrohet natë e parë Kur pranvera ishte në Prishtinë Nejse Halil, a të kujtohet? Veç pak, a që nisi kongës Zagrepit, një 20 minuta s'nalë. Qorri lozi. Se Halil pja kujtë. Jo qorri lozi, Zagrepi. Ata, a të kujtohet tu shi bobit. Ua, folë shok, o more vllazni, po jau knoj. Ja 20 minuta s'nalet më kë. Le, le. Ku po knohet o për pleqe t'ri, për shqiptar, ai gurbexhi. Tiriririm, tiriririm, bravo, a sa herë të ka boba. Nali më! Sa herë. Bavni më se më trenu! Ka dalë veç Ma pak. qëtë kry trunin tokë! Ka dalë veç Bavni më! Sa herë të ka boba. Bavë më! Halil, A, sa herë. a po më len të kallëzoj? Po, po, Ta po, kallëzoj një herë historinë tani kem ku. Bob, gojë se interesant, Se për një më është këtë gëzimi. A mos ke konga e Zagrepit është kongë shumë e kajshme. Është e Se kajshme. ko kam pas shku një dy vetë në Zagreb Po. me punu. Po. Edhe i farë konukteri i pisit i kish pas muzu diçka. E ka, e ka shoh njën edhe babën. Nuk e di, ai ka shoh. Ai e kanë zërë Edhe alltirë. u Babën, nervozu, ja, ti e ka di bo. që shqiptari nervozohet E shpejt. vërtet. Si të nervozohet ti nalet, prap shuplak në birë të veshit, ta trullën me njerë. Pa i se la veç me shuplak e vrojti krejt. Mirë, Edhe unë e kisha vro. Zorë alltin, ah moj Belgione, na më të madh, one Zagreb na Ja, ja, bone. sa hero, sa hero. Kë, këto ka me qu, unë e tash se... A se ke prej që loa? kena, jo bre, edhe, a po e ku e ka bo? Po e poshe, poshe në gjofta, E në përmes gjofta. ere në gjofta. A, edhe rrugës i ka bo një 3, 4, 5, 6 Po përmes erës të bogla, e, të ka kljesë të tina E visha. pse ti as e ki ditë ku e ka shtëpinë Jo, dojta? bërë, më hupi diçka Nona, po getë nona, që ku s'isha ka pas shtëpinë kohë nona? më aty. Nona, po dhe nona. S'isha ku e ka pas kohë më aty. Halil, E. Goja si interesante. Qërë tash. S'di a të kujtohet atëherë kur... Jo, të po. ë. Shuj be, shuj. S'di a të kujtohet atëherë kur... Më shëlle gojën se ta leza. Mm, mm, mm. S'di a të kujtohet atëherë kur uh, jena pas do. A din kur u dojtën vllaznio. Po, E boba që i ka thonë edhe diçka qikës milion. po, po se Edhe veç gjyshi, njëta. edhe katra gjyshi, edhe Nëse veç një krejt. jo, kjo i ko 4-5 metra, kanë Po kanë bllak. ato janë jashtë, ato i kanë kushtet pak ma mirë se unë. Unë jam ma lehtë. S'di a të kujtohet Halil kur i ka thonë stërgjyshi, katra gjyshi. Po, mo Edhe këtu mja- jam konun, Po, mja, këtu me jam milion mue. Ku e ke kon? Edhe- Do jam kon. Ata Banja kanë rnu rrafë, deri po vën, e kanë rnu, kanë knua, kanë rnu. Edhe kanë qa knu the. shahira janë Po. konë edhe ata. Nga Halil. Edhe ë, i pa thonë me mlon diçka. Tash une i dojsha vllaznin, edhe i du halo, amo tash mu kanë ftof pak se s'po vin. Po rran. Edhe ja nisa mi morë me të mirë, veç më mlon hise. Nuk deshta kur gjohin, pas që të shpime komplet ori, shka janë. Edhe Halil erdh koha ku u ndodhën të gjitha gjërat dhe pastaj mua kjo më ra hise. Po, I qita për shtëpis, ata shkun në shtëpi tjetër atje ku e ka pas maru ai vllavi i madh. Ata shkun atje, unë e meta këto, edhe mora tushin, erdha këto, edhe tash Halil, unë e prej sodit kjo është shtëpia e bobës, e jam jam. është gondëra? Jo, jo, honor, E, onë, nostë. honor. Edhe Halil, Onë, nostë. edhe Halil këto tash kena me rrnuna. Tash, Halil, ty çka të dohet, tosh ma ke lodh krohin, ma ke pi, të të mojt, herë këne të shku, herë ane të shku. Halil, tash ty çka Mo Unë tushi, e rrehi, unë e rrehi. Mo tushi bobit se këtu jena të misht, nuk ban. O, Halil bre merr vesh mo që s'jetë e meq këto jetë e shtëpia jem. Po ti a, a, atë veta, a është gonër, ti the je onër, onër, kaka, ata s'ka kanë këtu, ka kanë dolë në për ora, në për fusha, që janë edhe vetë fusha, pre, shtëpia. qile gojë, Ej. Qile gojë? Ne për ora, ne për fusha, pjella rusha. Po, dhejt në rusha, krejt, me të bo me dolë. S'ka kanë ata kësaj dhe thash të pi çaj, që atë. Ty be boll qefi po m'bohet që s'ka kanë se eci për shtëpi, se s'un rri këtu as një sekond, edhe çon në tushi babit, shko merri donet, gaçicat edhe hajde po ecim për shtëpi. Halil, Po, po, që tu kena me najtë. prej asoj ditës kur thash tu në shtëpi, po shkoj po rri pak 18. Po. Kom ardhë që tu kom bo konsultime me, me vllaznin e me, Po. edhe si përfundim, shtëpia më roh mua. Është gonër. Honor, honor. Oh, një dhe honor pas ke po zoj që Pa, pe e vërtet! Honor zoj i bjen që i e roke plejt e ke po honor krejt E që qa s'të shnim ti qysh po thu, pro? Është gonër i bjen që unë për i me, E sa qa, hi kjo po. qa si, sa hi është? Sa hi jo? Që kjo punë sa hi, Halil. Kjo shtëpi është e jemja, këta trull, këtë çka për ta sheh syni është temt. Oh, po, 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 U le, për të me, për, po, për, po, rembre. Valloj, pasha Keq i ta, shpirtin ta, ta. tan, Halil, nuk jam të rrej. E qysh ato ta dhanë tyja? Po, Ma po, doja vate, tha, Halil. baba na ka thonë, na ka lënë amanet, me ta lënë ty edhe ja lënë nonës direkt. A din se unë i merrsha pak me të Allah ile mirë. që e romiris. Miris valloj sen. E ato, Zdi, ato ka rom janë duket, a din atë restaurantin që e kanë pos? Po ti dajmë budallje kon. Pse? Po ti dajmë budallje kon. Pse? Po shpi kjo i ljup. U dosh me marrë restaurantin. O Halil, a mu Miria jetën jashtë? Miria ma len mue Kanë ta len ty. restaurant. Ta len, mm, hamamin ta len. Ljup. Thua. Ma mirë. Shpi, shpia, ki shpin katër, o budall. Po s'po më knaq që ajo shpi valloj, Po restaurantin e ljup, kishe Ti flet në restaurant. Shpia ka 2, 3, 4, ajo e jona një ka. Aj non, Ka. Restauranti ka dhe sopa, aty kishim fjetë. Ba bodall, o bodall, pa dhe so porja i zdola Po tu. thum kanë O mashtrua. dajmi një kon minus bre. Po thum kanë Po jo, i kush kanë mashtru? Po, Jo, po ti ke fitu llëtë. Po. Ti e ke marrë shpinë këtë maje kodre që nuk nuk, nuk as as drejt që s'bavuhet që të. Halil këtu ko bereqet. Ku a bereqeti? Ko patligjona, ko domote, ka O, straveca. kryt patligjan e kiti, o bodall që të runin ma kallt, bodall ai thiut. Halil, Vend se me marrë restaurantin më i lup. Halil je në trull tem, shka po ma hop fytin? Ku? Shka ku? po ma hop fytin, fytin, fytin. Par lupe. Tjetër sen çat karo? M- e, Krejt trulli qështu. Ani me ja ka nis mi do hiset ha. Po. Edhe më ka Tash roni qysh edhe motrat fëmia do të më dhënë diçka? Po. Ju më ja dhoj edhe zi plakaresh e sillni 3-4 herë unë. Jo be se qamilja ajo s'den, ajo është pa Ja ve shkollë. qamilja s'den. Ajo s'den, unë e kom Ja, ja, pasur. ja, e Nuk kam Në dy të shkollë. bjen një komplet vu qamile. Ja jap një komplet vu edhe i tham heq ta hiqe ju te. Vo qamile që fore janë ato. Ha? Vo qamile. Jo vu qamile, oj qamile. Ja shikoj një komplet vu edhe hec. I tham Një hiqja ju. komplet shumë be Halil. Ku ku E Halil tash Kanë unë e keni në medj këtë mas porit, E kjo në shive. I kena ata ta gjallorëve tu janë, janë njerëz të mirë, vëllo janë njerëz të mirë. Halil këtu ka qërshia Çu shumë. shko, çu çu, atë çu është, tek e bujnë po eci për shtëpi, jo rënë edhe sonte. Ja, ja, po, ja, Ka dalë mos hamut. Rënë edhe sonte, e sonte ti shkëpije që gëmçaj thuj, po ta shes krejt, thuj sa pi merr, thuj se s'po mbyll, edhe shitja me pore, i Kanë ko mëre, poret edhe ecim për shtëpi. Kanë mëre. Pasha shpirtin tan! Po çfarë po të vynë zot? Pasha shpirtin e tushit! Po. Pasha vetën tem! Po. Unë e që trull kërkujt mi e jop. Ky trull është i jemi. Shite o bodol. Qyre Halil? Po do të mja mo, mja shito. Mja Ua hiq! Hiq! Nga Halil shka po tham, se të furi me qëto dy duar të furi, Që ti, more? të vjeri si mumje nalë të vjeri. Po çore kur të ban dikush pasuni thojnë prishet krejt. Halil, si përfundim, po të tham, Po 2000 euro ti dhon holl ki me një herë bre. 2000 euro pak janë. Po qa thujnë? Ja e shpin me gjithë Ja, trull. ja, ja, ti ke menu budollun jam shumë e meqme. E sot i ban ai zoj. Shumë e meqme. Hajt sot i ban zoj, hajt ngulj. Po kjo mi ban dikon Halil një sa me thonë tash po, qashtu, 700 po. euro. 900 përfundimtare. Shko komër budolla. non. Ka të marrë O Halil! Paja këtu! Aj lëp! Des, du të mi kështu të shorat, ku i ki? E Aj, non, ja, budolla, non, budolla. non. Apet, Yes. Tush, apet, ti a do me shku te boba, a do me rru me nonën. Ja, me, me ty une. Sigurt. So kush ma në bëthën tani. Ama këtu nuk ishi ture. S'ko gojne, Sigurt. me jetë. Okej. Okej. Ja kom nisë shumë, si jo më afru afër shehrit ta përshe, Bobi, okej, po, përfundimtore. Halil. A po, çfarë veni mirë? Halil. Po shallojnë me risi në restorante. Po, po, Halil, se jam të desh më të vetë diçka. Ej, te Zamiri tha, unë për marr restaurantin, tha, edhe ta në tha, shohim që po bëhet. Halil, po du më të vetë diçka. A, po do me rrnu A po dëm pore me të gju. Hajde, hajde. Hajde, luj me mu, a po dënë me zojën me jetu. Knujnë këta me njëherë, Hajde, knujnë. hajde, jeto me Knujnë, mu. hapareshen bre O këshyri. Halil, O Lilush. Edhe këta kanë qef me Zoja kon mirë. ko shumë prush, prush, prush. Ha, lup, lup. A, bo, doll, apo, apo ec pe shtëpi. Apo ec pe shtëpi. Ti erdhe një shpi tem e për mre mua. So, Po të vjere më e. po so hon karrotin në shtëpi tem, idiot. A po, baras ku kam. Dio pa thiut. Baras. Preja shiritin dushi bobit. Ti, a, tash Halil, se e kam një pyetje tëm tëm. Hmm. Tëm tëm. Që lupa? Nga shka fali se se ke po më ti budall. Hajt lup, hajt budall. Ma lop, në si që jo. Hajt budall, hajt. Oj shoqe, kallamoqe, kopi për brina, gjuj për toke. Shoqe, kallamoqe, bum për brina, bum për toke. Shoqe, kallamoqe, bum për brina, bum për toke. Hajdi, hajdi, pak me mu, me vallzu edhe me knu. Hajdi, hajdi, pak me mu, me... O tët, Oj, zuj ti edhe lupën e tut, o budall. tët, kuku. Eu, Bol, ki najt me të na më së dhenë me të tutë edhe lopën. Kështu ha... Kuku, ë, kuku për mu. Halil, Halil, paja, ku, ku. paja bre Që Halil. do me më tranu, bre, do me më tranu, Paja, bre. Halil. Ish, isha shtri si lot, e, që mu që E pse i ke te u tuta? Mu që mu po tuta, se t'ja jep e brina që kish po të kryne për kështë lup. Që kjo mu që mu ndësh na? Po, Që, që. ki mu knoq Halil të hongër. Halil, e, këshërë, se për një mes se si jetu më Edhe ece s'ta mo tushit, qëtë se era, Oj, tash tu shi era kape me dure, gjuje të, të vëcija. E, bre, lup. Halil, apo më lenë tash. Hajde, hajde, ha, ha. Nga Halil. Së di ma nalë? Shtrës. Halil, Hmm. apo do me Po. jetu me zorë. Po, po që ta edhe mi u marrë tash të edhe te ti pi shtëpi. Jo, Halil, apo do me rrnu qëto. Po. Halil, këtu e ki, em, e ki e, ato em, e, qytetin ofër. Shehrin e ki ofër. Ngëm ti mu, është mirë me fol me qëta vllazilla këtu, edhe nashta ti jepi një 2000 euro në to, i hop që ato 2000 euro, edhe të shkoj une e ti blej dosere, e të mjellin katun tem atje fap, Halil, E ti mu njoni investoj? vlo u më tha të jap 100.000 euro, tha veç bëjma shpinë. Thash jo, thash për kaq pak unë s'ti jap. Thash unë tokën tem, thash më ta von ty, thash për, për sa për 100.000 euro, hajgori i tu boa. Sot ka thonë. 100.000 euro shpinë me këtë tokë ata? Po, Edhe? edhe i thash jo. O, o, E pse mu? o, o, bre, o, kur s'ki qka i ban. Ciu, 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 zogi po këndon, tushit ju ka sjell, toka ju ka sjell, ju ka sjell, toka, toka, Po toka. shalloj 100.000 euro t'i dha. Edhe? Jo, Qu, jo. qu, qu, qu shkujna? Qu shkujna, oj zoja disa 100.000 euro. Të blej dimija, të blej fistan, të blej dimija, Non bosh si zonë. Fistan! fistan të blej, Non, A pe dimija! dy por dimija. Si baldës ka si zemra vishësh një. Po, Halil, këshyre se tash kësu kom vendos me ndru identitet. qa ke vendos me bo? Me ndru identitet. Me Me, a, me naj farë, Emri Ja, emrin nuk e ndroj. me kanë me ndru, Me ndru pomjen. po me kanë ke, ke vendos Me vetën tem. Qysh me vetën me bo Po, ndrim, se këtu, Halil, këtu O i no, kam... o po, po thot mu vesh me asi Halil, unë shkurte. këtu i kam do tesha kur jam kone reja, din që i kom vesh. I kam do dimja pak ma të mira, e du mi, mi ja nis mu ndru. Halil, po shpirtin e qamilës, po shpirtin e nonës tonë që të ka dek, e vogës tanë. Bas me verve. Atë Qa mas po kone. kojën e, s'ma një. Mas më që radh! Mas më që radh! Ba dhe mo ke, ke, bo mo. Halil, Hajde, apo jesëm për shtëpi. O, Halil, apo më ngën be, apo më ngën be se kancerin. Ha, fol, hajt, që, Hajde se kam e hajt, tek, hajt, që me fol, hajt, ho, ha, hajt, dhin to. Halil, He. qëre, kush ko toka sa më shumë është qaq më i posur, nuk do me thonë pasuni porja, Po, ua. se ato porët 100.000 euro ti i harxhan që të për një ditë, edhe shka ban me ato pore kur gjohet sqet në dritë. Ti llogariti i ki dy shtëpia, i ki ton ato ora livove fusha mole dite. Jo, fusha mole i ki atë në katën tonit. Edhe i deti me mujtë mi bona edhe po kompletohet mi. Po më mujna me bo ditën artificial? Jo, ka dhe në suarek. Apo ditën Po, suarekës? E suarekën e kena 2-3 hopa qëtu. Ja pra mrine në A janë suarek. suarek? Po, Po thua? po. Halil, se si të më lo me përfundu. Halil, a po vjen me rrnu me mu, me mu, me mu, ti me zojen me jetu, me jetu, me jetu, ti pa zojen s'mun me rrnu. Hajde, hajde. Sot jo sot bre? Ja i treti, ja i teti. Jo bre, s'është as i treti. Sot është, u konë duket një prilli, a. Bash një Një prilli u konë sot. Po një prilli, kaq ma keni lëshu fure! Pse? E ke hongër fuen, si akullore! Një prilli ka ka se dita rave! Bre, disha që ata mund të aty vës talon të shpinë kur. Hajde ecëm pe shpije. Po, Halil, a një prilli është gjithë dita rënë. Për një prill tonë rënë, pa qitë ku, Unë gjithë një ku. prill e kam. Se kum dit, po ati një prill e ki gjithë. Po, He. një prill e të rana, vi që kjo e vërtetë, o. Jecë mërë, mos më shërë në buës, liu pa ti pe shpije. Hajde ecëm në shpi. Halil, Hajde po shkojna në shpi. Kjo e vërtetë, o. pasha zotin Që se tu kjo, besu. që duke në me jetu. Halil, po Halil paja be këtu pa, se si tu mlon as me të kallzu. Po du me ta vertetu, që kjo tokë është në qitë mbi mu, na këtu bashke na mernu, me jetu, me jetu, me jetu. O budall, hajde se ju zbulova që unë një prilli tash. Hajde ecëm pe shpi. Halil, pasha zotin, nuk ka një prilli. O, po, Mërë një prilli u vallahi. Po, a, a, një prilli është, po nuk është kështu rren. pasha zotin, bab, Pasha që duke në zotin me Halil, unë që kjo tokë është e jemja. Që kjo Halil, tokë a e dim jemja. vish pak, na këtu mujna me, me qilë një biznes për bujqësi. Po. A dim, Hajde, hajde hina mrena edhe flasim. hajde, Në hajde. me kia? Po pasha zotin, veç kallzon, a do me jetu me Për mu. hajr kuvë, zu. Hajr pash, a do me rnu me mu. Tushi babit. Halil, E që që ata më tushit edhe hajde po hina Çu mrena. kafe me duar A ko edhe çaj? qira atje. A ko çaj? Po e shyma poshtë se dita Që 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 ke ti e shym, do të mi dhezë, o budall. Po e kom shym kështu e kom... Ah. A din se dita ti që vjen, thash më vjen një lushit, a që do çaj. E, prete, Halil, prete. E, po shi çfarë shtëpie?